Let filloj festa! Po, zuar! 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 Pasha zotin. Pa qaj pasha zotin e qaj. Pa me grati dashnia, që ta dash pashe. Pjane me të në fjall, ishe kore dhe e qlore. O, mira, mira. A për përse dhe fizika? O, shumë. Oj, raki. A ka njës. Dali, pesha të kote të. Kina vjaj kom për kongë. E shon dhe që shkime vlejt. Shon të kismet, ti në sinjerën e nalt. Oj, ljudi e bukuri e shenke dhe shumë për në sërdije. Jetë të jetë pofshan gazet, në poqen i stetit, shtukur të qilë. Bia të kojshin. Ku e kili prezen e modhe. Edhe bijat me di që jëm kredit e fit. Kërën zezat mu mi fale, zemrën tjetër kujt. Zemrën të atë. Bien Tonja kemi dhënë për 99 vjet jera. Me bukuri e mashtrova. Oh, zyrtarish, ka që rësujit! Bum, qike, qike, qan, afro u mandat nga. Bum, qike, qike, qan, afro u mandat. Gjinja ma dojnë me pos një sahat, nuk dojnë ma shumë burë. Po pje, na me dive të në kënga që doli prej mali. Edhe vetë ditë nuk në zirë. Qka? Qka që kështë në mërejnë? Struktura e vritor është se sher zade, zadja sher. Unë jëmë rritë të gjamia lapit, për mi prukë të vozit. Maja, shumë në si doktor s'po të besoj. Valoj, ne em qizë besoj. Qizë besëm këtina. Qizë besoj burë me reprovoj, është atë që ne hamë. A, burë. Që një unë me kaka i Gjermanit, për këj tjetëri burë? Hej bre, ku jeni të ma që burën? O, qika bobi, që më kruni atas bre burë, me qike me bjollë bunë, haqe qika bobi të. Njëse vjene nusjaja,